Zoti Matoshe, po e nisi këtë prononcim të parë, një përshtypje, e aso e që farë deklaroj me që është zhvillimi fundit, rrali konferenca për media prezidentit sërbë. Prezidenti sërbis dhe më thonë është një teatolog që din me lujtë mi e viktimen, dhe aj edhe një hevë vajtoj dhe thotë, të, të sërbë të Kosovës, po foti i mi është që nuk ka do me kolaterale, si shtuhet me gjuhën teorike, nuk ka pësu asë një civil në verinë e Kosovës, asë një qytetari e Republikës Kosovës, dhe kjo dëshmonë për një profesionalizm të naltë policisë kosovare, kjo dëshmonë se kjo polici, për pas që i kynë detyrat e veta operacionale me sukses, mbronë dignitetin dhe jetën e njëriut, jetën e qytetarëve, për onën e tyne dhe në të gjitha të dojtë ati një jutë. Aty ka pas civil, që që është raportu edhe nga patrikona e kishës ortodoxe sërbe rash për zrenë, ka pas kinse, në gjithë që nuk është 100% e sakt edhe turist ose pelegrin nga Novi Sadi, për i qilve thuej se kishtë edhe të mitun, por ka posë edhe personel të kishës, priftrin, e, më, kësi mua të ndëjerit e që ka aty, zërtarët të kishës ortodokse, të cilët nuk ka psu askur nga ta. Këtë do të thëtë edhe njëherë për përësëri se dëshmon një vëdijet naltë, jo vetëm personalizm të naltë, por edhe vëdijet naltë qytetare, të një policie e cila është edhuku edhe është këju mendimin e alatëve ton, dhe bitë gjitha një policie cila është në të cilin është investu e, praktikisht njëzet vjetë, dhe e cila e, realisht është në gjendje që ta luftojë terrorizmin. Këtu nuk kemi më të bojmë me banda kriminale, vëqi as ta të kërkujt. Kjo është një organizat terroriste, e cila edhe duhet ta marë e, përgjigjen nga njësit antiterroriste, përkasisht, uh, ata që kanë shku, kanë shku, ata që kanë betë duhet të esilën para drejtsis, dhe Zoti Vucic nuk mundet, asë njëherë nuk do të mundet, që ta të loj, të shpërloj duhet si dhe të del do nga kjo gjendje si i pafaj sepse pa Beogradin, asë kush në Kosovës do të dënjonte që të vishte uniformë, të armatosit dhe i në dhamë dhe të veste, sulmën të nga pëjta policinë e Kosovës, për kasisht veste policinë uh, a fëmë Bunjanku, uh, i cili edhe njëherë dëshmojë që djemë të Kosovë dinë me mbojtë banin e vetë. Po, Zoti Rama, uh, një uh, përkuvizim pra të krejtë saj fa ndodhë dhe sëtë dhe më pasaj shvillimet e fundit, uh, deklarimi i Ministrisë Svesa, deklarimi i Vëqisit dhe të tjerë, vi këtë situatë që ndodhë dhe në veri. Që uh, fillemisht mishpër uh, e ngushtëdhejme familjes, bunjaku për humbën um, e më dëdashër e dydyrër, pra nje.